nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka potencuar se zgjedhjet e parakoshme janë ato që largojnë kryetarët nga komunat. Ai shtoi po ashtu se duhet të ketë fushat ferë dhe pa kërcënime nga Serbia. Ai theksoi se e ka lutur dhe bashkësinë ndërkombëtare të veproj bashk. Ndërka sa i përket autoambulancave që po i përdorin për armatim, sot kryeministri do të ketë një takim me zyrtarët e KFOR-it për të marrë informacion. E sa i përket takimit me homologun shqiptar Edi Rama, kryeministri Kurti ka theksuar se do të takojë atë vetëm në mbledhjen e të dy qeverive dhe jo në një takim tjetër. Për zgjedhjet e parakoshme jam dakord. E ka thënë edhe presidenti i Republikës, neni 72 i ligjit për veçqeverisjen lokale. Por kjo pik, për zgjedhjet e parakoshme po, duhet ta caktojmë datën, veç se le të kujdesemi që të ketë fushat paraprake ferë dhe të hapur, në mënyrë që të mos ketë kërcënime dhe në fund bojkote sërish e daljet të ullet. Edhe faktorve evropian, edhe shtetet bashkuat Amerikës, i kam lutur, le të punojmë bashkë që mos shkojmë prej një dështimi në një dështim tjetër sa i përket pjesëmarrjes qytetare. Unë jam interesuar që qytetarët të marrin pjesë, mirë po ne nëse vetëm shkaktojmë zgjedhjet e parakoshme, nuk ka garancion që 3.5% që bëhet 60-70%. Nuk ka kur farë garancioni. Ose tash kemi këto informacionet se veturat e ambulancës, autoambulancat, jenë përdor për të bartur armatim. Dhe unë sot do të kem një takim edhe me përfaqësues të NATO-s për këtë gjë. Do të takoj edhe komandantin e KFOR-it, General Majorin Ristuqia. Dhe pas të gjitha këtyre takimeve, edhe me organet tona të sigurisë, do të mund të japim fjalën përfundimtare. Tash jemi duke grumbulluar të dhëna, duke grumbulluar informacion. Unë jam i gatshëm të takohem me kryeministrin Edi Rama në kuadër të mbledhjes së dy qeverive, jo pa atë mbledhje. Faleminderit. Deklaratat nga deputetja Alicia Kearns në Parlamentin Britanik se regjimenti ushtarak britanik i kthyer nga misioni KFOR-it kishte qenë në dieni se kishte armë të kontrabanduara nga Serbia me autoambulanca në kishat ortodokse serbe ka gjallur reagime të shumta. Deputetja Kearns thënë se trupat britanike janë pinguar për t'i konfiskuar ato armë. Sipas diocezës Rashk-Prizren, kjo deklaratë deputetes britanike paraqet një akuzë të rrezikshme që kriminalizon kishën ortodokse serbe dhe tashmë po shfrytëzohet nga disa medje kosovare me qëllim të nxitjes së urrëties fetare dhe etnike, thuat në këtë reagim. Më tej thuhet se akuzat e deputetes Kearns duhet të verifikohen urgjentisht. Nëse këto pretendime rezultojnë të vërteta, çdo zyrtar i kishës që zbulohet se është i përfshirë në keq përdorimin e supozuar të ambienteve të kosit dhe shërbimit kishtar për transportin ose ruajtjen e armëve, do të përballet me dënimet më të rënda të kishës dhe nuk do të jetë në gjendje të vazhdojë shërbimin e tyre publik, thuat mes të tjerash në reagim. Ngjarja e përmendur nga deputetja britanike i referohet vitit 2022, kur batalionin mbretëror Fusilier u punësua në veri të Kosovës në mbështetje të misionit të KFOR-it. Prezenca e supozuar e armëve ilegale është raportuar në shtabin e KFOR-it, por pas hetimeve të mëtejshme për të gjetur konfirmimin e kësaj, nuk ka dalë asnjë provë për atë që është raportuar. Nuk ka asnjë dëshmi edhe në lidhje me kontrabandën e supozuar të kryer përmes vijës kufitare administrative ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në kishat ortodokse me autoambulanca. Për një informim të plot, ky lloj aktiviteti i takon sundimit të ligjit, që është në përgjegjësinë e organizatave të sigurisë së Kosovës, thuhet në komunikatën e NATO-s. Prezidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, sot pritet të takojë ndihmës sekretarin e përgjithshëm të NATO-s për operacionet Thomas Gofus. Kështu u bëri ditur nga zyra e presidentes përmes një njoftimi për medje. Takimi do të zhvillohet në kabinetin e presidentes, duke filluar nga ora 16:00.
Emisari bëhet për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, pas Kosovës sot ka shkuar për vizite dhe në Serbi. Gjatë ditës, ai u takua me presidentin serb Aleksandar Vučić, me të cilin biseduan për zhvillimet e fundit në veri të Kosovës. Vučić, me anë të një postimi në rrjetin social Instagram, ka deklaruar se ata biseduan për metodat e uljes së tensioneve dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani në procesin e dialogut. Kryeministri Albin Kurti, para fillimit të mbledhjes së qeverisë, u ka uruar mirëseardhje mërgjimtarëve. Ai ka thënë se mërgjimtarët kanë kontribuar në të gjithë sektorët e vendit dhe se qeveria Kosovës do të organizojë një sër aktivitetesh për ta. Qeveria Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar ndryshimet në ligjin për skemat pensionale të financuara nga shteti, sipas akt gjykimit të gjykatës kushtetuese. Ministri i Financave Hekuran Murati është shprehur se kjo ka qenë një padrejtësi e madhe, e së cilës se po i vjen fundi, duke shtuar se rreth 70.000 persona kualifikohen si përfitues nga ndryshimi këtij ligji. Qeveria merr edhe një vendim i cili është bërë në përputhje me direktivat e BE-s në fushën e doganave dhe akcizës, tha Murati. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka reaguar pas konferencës së sotme të kryeministrit Albin Kurti me ministrin e Financave Hekuran Murati. Tahiri ka thënë se qeveria Kurti vetëm sa u ka rënduar jetën qytetarëve të Kosovës, duke shtuar se e ka në dorë vendimin për të rritur pagat në sektorin publik, e kërkon një gjë të tillë nga sektori privat që s'ka bërë asgjë për ta. Kjo qeveri dhe ky ministër nuk kanë bërë asgjë për sektorin privat, për biznesin, për ekonomin, vetë se u kanë rënduar jetesën, ka thënë Tahiri. Policia Kosovës në rajonin e Pejës ka konfiskuar armë pas paralajmërimit se në një shtëpi private në fshatin Vito Miris, dyshohet se ka armë. Në njoftim bëhet e ditur se gjatë kontrollit në shtëpinë e të dyshuarit, i cili jeton jashtë vendit, janë gjetur dhe sekuestruar disa prej armëve më të gjata, automatike, karikator, dylbi, fishek e gjësende të tjera të paligjshme. Në njoftim thuhet se rasti vazhdon të hetohet nga stacioni policor në Pej. Me datën 5 korrik të vitit 1990, forcat serbe me urdhrat të qeverisë së tyre ndaluan transmetimin e radiotelevizionit të Prishtinës. RTP ishte radiotelevizioni i parë shqiptar i Kosovës. Ndërprerja e programeve nga ky televizion u realizua me masa të dhunshme të ndërmarra nga qeveria serbe në vitin 1990. Radio Prishtina filloi punën më njëherë pas luftës së dytë botërore në vitin 1945 në Prizren e pastaj u transferua në Prishtinë. E 5 korrik të vitit 2001, qeveria Maqedonisë atëhershme dhe shqiptarët atje arritën marrëveshje për paqe. Me këtë marrëveshje u arrit të ndërpritet konflikti që përfundoi me të ashtu quajturën marrëveshje të Ohrit të nënshkruar me datën 13 gusht në Ohër të Maqedonisë. Dymbëdhjet palestinez kanë humbur jetën dhe një ushtar izraelit gjatë sulmeve e përleshjeve që shpërthyen që nga hëna. Izraeli ka deklaruar se ka përfunduar operacionin në kampin e refugjatëve Jenin, ndërsa banorët kanë nisur të kthehen në kampin e dëmtuar në mas të madhe. Ndërkohë që drejt Izraelit nga Gaza janë shkrepur raketa. Izraeli ka përfunduar operacionin e saj ushtarak 2 ditësh në kampin e refugjatëve Jenin pas përleshjeve e trazirave që nisën që nga e hëna. 12 palestineze kanë humbur jetën nga e hëna dhe një ushtar izraelit. Qytetarët kanë nisur të kthehen në kampin e dëmtuar në mas të madhe si pasoj e sulmeve dhe përleshjeve. Juliet Toma, zëdhënësja e Agjencisë OKB-s për refugjatët palestinez, ka thënë se kampi, ku jetojnë rreth 24.000 banor, ka pasur shkallën më të lartë të varfërisë në bregun perëndimor. Ajo ka thënë se po i verifikojnë dëmet në këtë kamp dhe po bën gjithçka për të rinisur operacionet dhe të siguron ndihmë humanitare për të gjithë ata që kanë nevojë. Gjatë operacionit të Izraelit në kampin e refugjatëve Jenin, që ndodhet në bregun e okupuar perëndimor, janë përdorë dronët për sulme ajrore, por edhe trupat izraelite brenda kampit që ka quar në përleshje të armatosura me palestinezët. Ushtria izraelite ka thënë se ka ndërmarrë një operacion kundër terrorizmit, derisa Ministria Jashtme Palestineze eskalimin e situatës e ka quajtur luftë të hapur kundër njerëzve të Jeninit.
E mëngjesin e hershëm të së mërkurës, Izraeli ka ndërmarrë sulme ajrore në Gaza si kundër përgjigje ndaj sulmeve me predha nga palestinezët. 5 raketa janë shkrepur nga Gaza në jug të Izraelit, por që nuk ka pasur të lënduar, pasi, si që ka thënë ushtria izraelite, të gjitha ato janë rrëzuar pa goditur në shënjestër. Rusia dhe Ukraina kanë akuzuar njëra tjetrën se kanë përgatitur sulm në centralin bërthamor në Zaporizhia, i cili nëse ndodh, mund të dërgoj re rrezatimi vdekje prurës mbi një pjesë të madhe të Evropës. Kievi dhe Moska zyrtare kanë akuzuar njëra tjetrën se po planifikojnë që brenda ditës të nisë një sulm të madh në centralin bërthamor në Zaporizhje, i cili, nëse ndodh, do të dërgon rrezatim vdekjeprurës mbi një pjesë të madhe të Evropës. Prezidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se inteligjenca e Ukrainës ka informata se Rusia është duke u përgatitur të shkakton shpërthime në reaktorët e centralit, të cilat do t'i paraqet si sulme të Ukrainasve. Si pas ti, Moska ka pregaditur një provokim të rëzikshëm, duke vendosur mjetë shpërthyese në reaktor, si dhe në kulmet e tyre, me qëllim të imitimit të goditjeve raketore. Njëkosisht, Moska zyrtare tha se ka informata që Ukraina planifikon që gjatë ditës të kryen sulme ndaj centralit bërthamor, duke përdor fluturake pa pilot. Ndërkohë, Agjencioni Ndërkombëtar për Energji Atomike, IAEA, i cili që një vit po tenton të siguron demilitarizimin e centralit, ka thënë se është duke monitoruar situatën dhe shtoi se çfarë do sulmi në Zaporizhje do të ketë pasoja katastrofike jo vetëm për Ukrainën, por për një pjesë të madhe të Evropës dhe Rusisë. Përveç muajit qershor, që ishte muaji me temperaturën mesatare më të lartë sipërfaqes të regjistruar ndonjëherë, edhe këtë muaj është shënuar rekord i ri. Me datën 3 korrik, për herë të parë, temperatura mesatare në botë ka kaluar shkallën 17 gradë. Temperatura mesatare e globit ka mbërritur një rekord të ri me datën 3 të këtij muaji, duke e kaluar për herë të parë temperaturën mesatare prej 17 gradë. Deri tani, kjo ishte 16.92 gradë Celsius. Studiuesit amerikan kanë thënë se ky rekord është më i larti i regjistruar ndonjëherë ndokun në të dhënat që nga fundi i shekullit 19. Shkencëtarët besojnë se një kombinim i ngjarjes natyrore të motit që njihet si El Niño dhe emetimet e vazhdueshme të dioksidit të karbonit po ndikojnë në rritjen e temperaturës mesatare. El Niño, që në spanjisht do të thotë djali i vogël, është ngrohja periodike jo normale e një rripi të ujit që përshkon ekuatorin në oqeanin paqësor. Edhe muaji i kaluar është konfirmuar të jetë muaji me temperaturën mesatare më të lartë të regjistruar ndonjëherë. Temperaturat mesatare në mbar planetin ishin për 1.46 gradë Celsius më të larta se mesatarja brenda periudhës prej vitit 1850 deri 1900. Të ndëruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet dhe përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.